Dhe kjo është mami Doz. Dhe ky është babi Derr. Derrkucja Pepa. Gomarica Delfi. Alo, ju flet babi Derr këtu. Monsieur Peish, comment allez-vous? Oh, më duket nuk punon telefoni. E bon veti tak lo botanj? Li adap li le, osile? Telefoni po flet broçkulla fare. Alo, comment allez-vous? Alo, monsieur? Est-ce que Dauphine poste pas de jour? Oui. A të geste po letra? Bon voix? Ishte zoti Gomar. Po fliste frëngjisht. Ha, ashtu më duket edhe mua. Mami, çfarë tha zoti Gomar pak më parë? Ai na pyeti nëse Gomarica Delfi mund të vinte për vizitë tek ne. Oh, sa mirë! Gomarica Delfi është një shoqe shumë e veçantë e Pepas nga Franca. Delfi do të vijë që të praktikojë shqipen me ne. Ura! Le të nxitojmë, treni Delfi do të vijë shumë shpejt. Është treni i Delfit! Delfi! Bonjour! Bonjour ka kuptimin përshëndetje në frëngjisht. Bonjour, Delfi! Jo, bonjour. Bonjour, zoti Gomar. O, zoti i madh, gjithë ajo valixhe vetëm për Delfin, ë? Po, Delfi ka sjellë ca gjëra të vogla për vizitën e saj. Gjëra që nuk i ka këtu. Djathë, bukë, domate, ujë. Jo! Au revoir, Delfi, do të kthehem të të marr nesër në mbrëmje. O, po ku ta vë valixhen e Delfit tani unë? Tek dhoma ime, në katin më të lartë të shtëpisë. Oh. Gjithë kjo valixhe vetëm për një natë. Oh, po, prandaj unë marr gjithmonë një çantë të vogël me vete. Oh. Tani, Delfi ka ardhur këtu që të praktikojë gjuhën shqipe, prandaj ne të gjithë duhet ta ndihmojmë atë. Pikërisht, mami. Në fillim duhet t'ju kërkoj ndjesë. Unë nuk e flas dhe aq shumë mirë shqipen. Nuk flet edhe aq keq. Jeni shumë i sjellshëm zoti Derr, por a mund t'ju bëj një pyetje rreth gjuhës shqipe, ju lutem? Sigurisht, unë jam një ekspert në gjuhë. Më pyet pra. Paskajoret e shqipes formohen nga folje jo të rregullta apo nga përemri i të shkuarës? A, Në fakt u bë shumë vonë. Ta bëjmë gati krevatin e Delfit? Mami, mami, a mund të flejë Delfi në krevatin tim? Mund të shtrihet në anën tjetër. Ide shumë e mirë, Pepa. Pepa dhe Delfi po flënë në secilën anë të krevatit. Tani fëmijë, përpiquni që të flini. Nesër e keni gjithë ditën të zënë. Delfi nesër do të takojë shokët tuaj. Wow! Dormi bien. Dormi bien në frëngjisht do të thotë gjumë të ëmbël. Mua nuk më vjen fare gjumë. Pepa, të këndojmë një këngë që të na vijë gjumi. Po! Frère Jacques, frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous, sonne l'heure matine. Kënga e bukur franceze e Delfit i vuri të gjithë në gjumë. Ding ding dong. Delfi ka ardhur të takohet me grupin e lojrave të Pepas. Zonja Gazel, kjo është shoqja ime franceze, Gomarica Delfi. Bonjour. Ah, bonjour Delfi. Mbrëmë, Delfi, më këndoi një këngë të bukur franceze. A mund t'i mësojmë një këngë në shqip dhe ne? Si thoni për këngën Bing Bong? Po, ma këndoni këtë këngën Bing Bong, do të më ndihmoj me shqipen time. Në rregull. We're playing a tune and we're singing a song with a bing and a bong and a bing. Bong, bing, boom, bing, bong, bing, bing, bong, bingly, bong, bing, boom. Bong, bing, boom, bing, bong, bing, bing, bong, bingly, bong, bing, boom. Bukur, mësova shumë fjalë të reja në shqip sot. Bing, bong, bingi, bangi, bu. Bong, bing, boom.